Hani disa kokrabe jame për para se të flini gjumë dhe do të befasoheni nga ajo që do t'i ndodhë organizmi tuaj. Gjumë jo i qetë, i parehatshëm dhe jo të shlodhës. Të gjithë hasim probleme me gjumin, ndërko që një nga faktorët kryesor të gjumit jo të qetë lidhe drejt për së drejti me mënyrën e ushqyerjes. Dietologë dhe studime të shumta kanë treguar se disa ushqime të cilat konsumohen për para se të flemë, ndimojnë në përmirësimin e cilësisë së gjumit. E për rjedhoj ndimojnë organizmin dhe trupin që të çlodhet, të relaksohet gjatë orëve kur është në gjumë. Efektet e bajameve në përmirësimin e gjumit. Një nga produktet më të rekomanduara janë bajamet. Midis të gjitha ushqimeve të tjera, bajamet përmbajnë të gjithë përbërësit që ndikojnë direkt në përmirësimin e gjumit. Konsumimi i bajameve ndihmon trupin të gjejë menjëherë qetësinë e nevojshme për të rënë në gjumë. Bajamet janë të pasura me proteina dhe izolojnë urinë tepërt në darkë. Por më shumë se sa frenojnë urinë, ato përmbajnë 5 elemente të rëndësishëm, ushqyes të cilët përmirësojnë gjumin. Të 5 këto elementë bashkëveprojnë duke i shëndruar bajamet në një ushqim të fuqishëm që shmangin urinë tepërt, qetësojnë muskujt dhe nervat dhe ju ndihmojnë për një gjumë më të mirë. Ndaj nuk ka asnjë çudi se pse bajamet konsiderohen një super ushqim. Ja 5 elementët që nxisin një gjumë të mirë. Triptofani. Triptofani është një aminoacid i cili prodhon dy neurotransmetues kyç, melatoninën dhe serotoninën. Melatonina ndihmon në mirëmbajtjen e regjimit të trupit që ju të flini në darkë dhe të zgjoheni në mëngjes. Serotonina ndihmon në rregullimin e hormonit duke larguar stresin dhe duke ndihmuar për një gjumë më të mirë. Bajamet janë ndër produktet më të pasura me triptofan. Magnezi. Studimet kanë treguar se mungesa qoftë edhe një sasi të vogël magnezi ndikon në një gjumë të parhatshëm. Magnezi ndihmon në funksionimin e mirë të muskujve duke nxitur çlodhjen gjatë gjumit. Kalciumi. Rritja e nivelit të kalciumit rrit hormonin e melatoninës që kanë nxit për gjumjen. Studimet tregojnë gjatë gjumit të thellë niveli i kalciumit në trup është shumë i lartë. Niacina. Stresi çon në ankth dhe depresion, dhe të dyja këto fenomene ndikojnë negativisht në gjendjen e humorit duke sjell pagjumësinë. Niacina luan një rol kyç në rregullimin e stresit dhe ndihmon në çlirimin e ankthit dhe depresionit duke nxitur një gjumë më të mirë. Proteina. Sa më gjatë të qëndroni pa ushqim, aq shumë do të ulet niveli i sheqerit në gjak. Ky fenomen është ndër shkaktarët kryesor të zgjimit në mes të natës. Duke konsumuar një produkt që në përmbajtjen e tij ka proteina, zgjimi i papritmas natën do të shmanget.